shtimi rasteve të personave të prekur me COVID-19 në vendin tonë po shënon shifrat e larta. Në Korçë vjet re një numër i lartë qytetarësh, të cilët i drejtohen urgjencës së Korçës me simptoma COVID-i. Burimet të siguruara nga urgjenca e qytetit bëjnë me dije se paraqiten çdo ditë më shumë se 25 raste, nga të cilat një pjesë e mirë e tyre dalin pozitiv në testet e shpejta, ku një pjesë janë në mosha të vogla. Rastet e referuara në urgjencë marrin trajtim në shtëpi ose në rastet më të agravuara transferohen pranë spitalit COVID-1 në Tiranë. Pranë shërbimit të pneumoftiziatrisë në spitalin rajonal Korçë, edhe pse nuk është spital COVID-i, marrin shërbim 3 pacientë suspekt COVID, ndërsa 6 të tjerë kanë sëmundje kronike. Sipas mjekëve, qytetarët të cilët janë vaksinuar e kalojnë më lehtë virusin. Periudha e vjeshtës sjell me vete virusat e stinës, të cilët janë të afërta me ato të COVID-19. Ndaj çdo temperaturë ose debolis trupi, duhet të drejtoheni mjekut të familjes ose specialistit. E vetmja mënyrë për të mbrojtur sipas mjekëve është vaksinimi.